Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Mjekja flet hapur, gabimet që bëjmë në mjekimin e pacientëve me COVID. Kur duhet futur antibiotiku? Aurora Dollenberg, kryetarja e Federatës së Mjekëve në Evropë, e cila punon në Gjermani, është shprehur se pas një studimi të fundit që mjekët në të gjithë Evropën kishin bërë, kishin dalë në përfundime se kur duhet që pacienti me COVID-19 të merrnin antibiotik dhe kortizonik. Ajo tha se një i sëmur me COVID-19 nuk duhet të marrë antibiotik para ditës së 7 të infektimit dhe asnjëherë nëse temperatura e tij nuk është më lartë se 38.5 gradë. Protokollet nga shteti në shtet janë të ndryshme, sa i përket hapave që ndiqen në trajtimin e pacientëve me COVID. Ka shtete që hapin kortizonin direkt, ka të tjerë që thonë të presësh deri në 3 ditë para se ta japësh. Ne i kemi shqyrtuar të gjitha rastet dhe kemi vendosur se cili do të jetë hapi më i rëndësishëm. Gabimi është dhënja antibiotikëve më të fortë dhe dhënja në kohën jo të duhur. Hapat e nxituara i kemi identifikuar në këtë protokoll. Do të donim të përcillim kolegëve tanë në Shqipëri, qoftë për mjekët në spitalet COVID, por edhe për mjekët e familjes. Antibiotikun nuk e japim që në fillim, edhe kur s'ka pasur COVID. Duhet pritur një javë dhe poshtë 38.5 gradë Celsius temperature nuk duhet të jepet kurthesi. Nëse pacienti në vend që të përmirësohet, përkesohet, e japim pas ditës së 7. Ka thënë Dollenberg. Si mendoni për fjalët e mjekës? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.